foarte lumturim. Un ghili sotem spalos per paranes, ni tetem breculi. Kis gjodhi zoti ju, e cilia care ndesin e saj të veçant. Per mesajet e saj, me të thela, ke më të gjerim ka përbajtja e saj. Brekulia e stimi të pes bukve, e estë nga me të njohurat, ke na përskruje në ngjilloret. Kjo nuk është rastësis kur na afrojët si vërtetim ke Kristi i deresojët për probleme materialet e nërzve, për rurin e tyre, por dhe drejton drejt misterit e kungatës hinore. Isu i gjetet në pringet e Genisaret për bal Kapernaumit, ljarë kyteteve në vend të skret, vetëm me gjensit e ti. Ishte të rihekjur atje për këtësi dhe për shumë lutje, por kur mesuan turmat, vrapuan me këmbë nga vendet të ndryshme për të takuar bura dhe gra dhe fëmije. Vetëm numri i burave arritin e 5.000. Erdhan të digjonin me simdhenjen e Kristit, por edhe për shërimin e të semureve të tjire. Dhe në pak kohë, a i vend i shkret u këthije në një kytet me shumë nërzë. Shumë për tjire solen me vete të semuret dhe të afermit të tjire. Kristi, sa po e mesoj la vende e këtësis dhe ju dhëms për këta dhe seroj të semuret të tjire. Serimi ishte një dhurati madhë. Pas serimin e semurave, Kristi filloj të predikonde të knerëzit për breterin e përëndis. Isin kakit të rhekese ato ke thoste, kakit ku se luese dhe po akit dhe gëzuesme. Kisin kakit hirin dhe drit përëndie, sa ke beten të habitur nga mesimdhenja e ti. Nerëzit isin përkendruar të këfialet të embla të Zotit. Erdi mes dita, u afrua bas dite, dhe nërzit ishin përkendruar të Kristi. Aruan tërsist urin, etjen dhe lodhjen, të habitur nga fjalet e Kristit, këndronin dhe edegjonin me kujdes, me admirim dhe me besim për shumë ore. Edegjonin me vëmendje. Nuk ishtë kjo një brekuli, kjo të rihekja e Kristit. Uria, etja dhe lodhja u munden nga ushqimi shpirtëror. Kristi, pasi serojte se murët dhe i ushqeu shpirtërisht me mesindhenin e ti, i përgjiket dhe për nevojat materiale. Ora kiste kaluar. Xhensit ju afruan me shprestari dhe respekt Kristit dhe i than. O Zot, vendi është kretetirë. Spendaj turmat të shkojnë në fshatrat për rreth të blejnë ushqime. Kristi ju përgjek, nuk nevojitet të shkojnë të blejnë ushqimet. Hepni juve atyre për të ngrënë. Xhensit shikonin me habi mesuesin e tyre. Po si do t'i gopim me ushqim turmat ne? Por Zoti e ndinte se çfarë do bënte. Por e tha këtë për t'i dhenë xhensëve të ti, një mundësi dhe të gjithë nërzit, se çfarë duhet të bëj çdo njeri për të gopur të uriturit. Donde akoma ke t'i pregatiste psikologikisht për brekulin dhe i pjeti shu i xhensit e ti. Sa bukë keni me vete dhe ata përgjikën, kemi vetëm 5 bukë dhe 2 peshki. Dhe dërsa urdhroi këtë ullet populli duke marrë 5 buket në duart e ti, i bekoi ato dhe ndau të xhensit e ti dhe ata të popullit. Ashtu si që na e peshkruan u gjilor Matteu, dhe ngrën dhe gjith e u gopan dhe që të proj nga ato busën 12 sporta plotë.
dhe ata që ëngrën ishin 5000 bura përveç grave dhe fëmijëve. Domethënë, duke i numeruar ata, ishin 12 ose 13000 veta. Sa i madhe është fukia e bekimit e Perëndis. Zënësi dhe populli beten të çuditur për para të saj brekulie. Dhe ata mesuan dhe ne mesojnë. E para, Perëndia, i tërmir, kujdeset dhe i jep njeriut, jo vetëm ato shpirtërore, por dhe ato materiale, ato që nevojiten për jetën e ti. Mi afton kja ai të jetë besimtar dhe i bitur tek Perëndia. E dyta, xhensin të morën nga Kristi dhe një mesim të dytë. Të ofrojnë me dashuri dhe nga dismëri tek të tjerët ato që kanë dhe të shërbejnë. Dhe kjo mesim filantropik është i vlefshëm për të gjithë ne. Nuk mi afton vetëm që të dihejmë dhe mësuri për ta që nuk kanë, ose të emocionohemi nga mundimet e tyre. Për këto djenja të mira, t'i kthejmë në vepra, t'i ofrojmë ato që mundemi, jo vetëm nga të pritësat tona, por dhe nga e pakta që kemi. Të mos kemi frikë se do të vuajmë nga uria. Perëndia i dashurisë mund na i japë me shumë mënyrat e ndryshme ato që i dhamë. Brekulia e sumimit të 5 bukëve na i parakesin të 4 ungjilloret. Në epokën tonë që e kuajtur e konsumit, sepse e shpërdorojmë pa menduar të mirat që na jep Perëndia, është nevojshme që të mësojmë veçanarisht nga veprat që kishin bërë xhensit e Zotit. Dhe gritën të pritsen e copave 12 kofin plot. Nuk duesin as këtë skelesin, as këtë hajesin nga kafshet. Çdo gjë që është për njeriu, humbet kur nuk i hepet të varferit dhe të uriturit. Çdo të mirë që kemi, e kemi marrë nga dora e Zotit. Perëndia është burimi i çdo të mirë, dhe njeriu ka për gjegjesin se si do të përdorë ata. Ungjillori Joan thotë, se Zoti dha urdhën që të bledhen të pritsen, pasi me përpara u ngop turma, që të mos u humbasi asgjë. Sot, të gjithë të vegjelet dhe të mdhenë shpërdorojnë pa mas për mondën. Shpërdorojnë shumë para për ushqime dhe pije hambisën. Drojnë pa arsye rombat, kapuçet, vetëm për të kenë firmato. Shpexojnë të rinjtë mundën e prindreve, dhe nëse për të dimeve të atyre nuk u përgjegjen, prindrit në shtëpi plas lufta. Kështu humbet reputacioni, humbet deri, humbet digniteti. Shpërdëruesi bëhet i pa aft për të patur sukses në jetë. E esti pandejnë ke Perëndia ti besoj të mira e ti. Ekonomia, jo kopratësia, e ben njeriut të vetë mjaftuesen, do më thëmë, ke të ketë mundesi të përgjiket nevojave të ti, pa u bërë barë për të tjerët. Mund do behet akoma i dobismen për të tjerët. Do behet bamires dajt të tjerëve. Sen Vasili i Madh, në një fjalim të ti, ki bajti në një periud urie, u këthyje edhe nga të varferit, të cileve u tha mi disë të tjerëve. Do thuas ke je i varfer, pa tjetër ke ka dhe dikë tjetër me të varfer se ti. Nese ke, pak, mos guro ke t'i apis dhe nga kjo, mos i ko interesin të endë për para rezikut të për basket, edhe ne kjoftese, ke ngjellu vetëm me një bukt në shtëpi, dhe vjen një i varfer të dera jote, dhe të kërkon buk, grej duart lartë të Perëndia dhe thuaj, o Zot, si që e shikon, kam vetëm një buk, por unë preferoj të zbatoj urdhrën
atent se sa të shikoj interesin tim. Prandaj, nga kjo pakica ime, i japi vlajt tim kë ka ori. Nese thua dhe vepron kështu, kjo buk kje e për nga pakica jote, lind frutat e shumta. Behet skajk për mesir kë do t'i hepet nga Perëndia. I jepi borç Perëndis, ti njeriu i varfër. Nese kështu mendonim dhe e bëjmë të gjithë ne, nuk do të kishte njerëz të varfër. Zoti thotë tek të gjithë ne, jepni ju tek urituri për të ngrënë. Dhe me nëngojë e profetit Isaia porosit, prej bukën tënde dhe daje me të varfërit. Mikprit të pas trek me shtepin tënde. Nese sikon të zvesur, vise, dhe Perëndia do t'i jetë për herë me ty. Dhe Sen Vasili i Madh thot, beba mirësi dhe do kesh bekimin e Perëndis. Dhe shtepia juaj do t'i gjajn me puset, ku nërgjit vazhdimist të gjerin uj gato dhe ato busen për sëri. Amin.